Marcela Cerreti nuk i ka shpëtuar Morisë të gjithë shqiptarëve që është surprizuar nga TikToku i fundit i ish kryeministrit vendit Sali Berisha dhe ka vendosur që të sjellë në optikën e saj një analizë se pse gjithë liderët politik në këtë periudhë shqiptar po shkojnë drejt TikTokut. Ne kemi gjithashtu zotin Ilir Meta, kryeministri i këtij vendi është gjithkohës aktiv. Nuk e di nëse është me komente, po poston video nga secili vend i Shqipërisë që ndodhet edhe ato bëmat e tij që bën qoftë edhe në arenën ndërkombëtare, kështu që duhet par pak se sa influencë ka vërtet TikToku dhe apo mbërrin tek shqiptarët do influencohet vota nga kjo platform apo është thjesht diçka argëtuese. Po është rrjeti më aktiv i momentit dhe të jep mundësinë që të kesh një shtrirje goxha të madhe në audiencë, gjë që shkon kundër platformave të tjera siç është Facebook, Instagram apo Twitter. Të cilat kanë një rënje të përdoruesve shqiptar. Jo, jo të përdoruesve të riçit, pra në momentin që ti poston një mesazh dhe ke 10.000 ndjekës, ta shohin 300 vete. E qartë. Te kundërta ndodh me TikTokun, qoftë ti bërin më një herë tek ata votuesit të tu. Ti s'ke ndjekës fare dhe mund të shkojë video e një video. Po hajde ndërtojmë një parti pra, se është koha ku TikToku të bën, le të themi që të shkosh në shtëpinë çdo shqiptari, të gjithë anëtarët e familjes. PTT do e ketë, por deri atëherë ne ndjekim materialin e Marsit. Si po e përdorin politikanët shqiptar menaxhimin e rrjeteve sociale dhe profilin e tyre në këto rrjete? Dhe së fundmi ne kemi parë që janë zhvendosur dhe në TikTok. Por për më shumë për këtë pjesë ne kemi të ftuar zonjën Edlira Mali, që është specialiste marketingu dhe komunikimit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranon ftesën tonë. Faleminderit që më ftuat. Si e shikoni këtë zhvendosje të politikës por dhe të menaxhimit të imazhit të tyre nga një media tradicionale në atë sociale? Po, si që di, marketingu është vendosur, më sakt është më tepër po i kushtohet rëndësi në të gjitha fushat, jo vetëm politik, marketingu të digital. Dhe natyrshëm edhe marketingu politik do të kalonte në këtë drejtim, do të thënë në këtë marketingu digital, duke i dhënë fokus të madh tashmë rrjeteve sociale. Dhe rrjedhimisht politikanët tanë filluan të hapin rrjetet e tyre sociale, Facebook, TikTok, Instagram, shumë pak e në LinkedIn, e çuditshme, por e vërtet që LinkedIn nuk ndiqet nga politikanët, një numër shumë i pakët politikanës gjenden atje, ndonëse ai është një rrjet social profesional. Janë politikanët atje, janë, por ajo që mua nuk më shkon, t'jem e sinqert, është që pavarësisht se ne kemi kaluar në një marketing të ri në rrjetet sociale, ne po e përdorim njësoj si një marketing tradicional. Shikojmë të njëjtat postime në Facebook, në Instagram, në TikTok. Pyetja natyrshme që unë bëj shpeshherë është pse kemi disa lloj rrjetesh sociale, pse nuk kemi vetëm një, siç ishte në fillim Facebooku i pari, pse qëndruam atë por u shtuam. Nuk i bëm për mod që të bëjmë sa më shumë, por i përgjigjemi audiencave të ndryshme. Dhe nëse ti të njëjtave audienca, më fal, audiencave të ndryshme i flet me të njëjtin mesazh, atëherë nuk shkon. Nuk shkon. Ne kemi pasur në fillime të politikës që zoti Rama ishte fokusuar në Twitter, ndërsa zoti Berisha në Facebook. Si e shikoni këtë orientim të tyre drejt TikTokut të gjithë njësoj, domethënë me të njëjtat mesazhe që ju i thatë që i kanë njësoj në të gjitha rrjetet sociale. Trendet e reja, politikanët mendojnë që të shkojnë atje ku është audienca. Duke kthehen përsëri tek ajo, duke harruar që audienca të ndryshme janë në rrjete të ndryshme sociale. Nuk ke të njëjtët audiencë që ke në Twitter, me TikTokun, me Facebookun, me Instagramin, janë audienca të ndryshme. Por fatkeqësisht ne shohim të njëjtat mesazhe, jo tek të gjithë, pjesa më e madhe e politikanëve, domethënë kanë përdorin të njëjtat lloj mesazhe, të cilat janë duket që përdoren nga persona të punësuar, të trajnuar në të njëjtën mënyrë, sepse bëjnë të njëjtin format të postimit, të njëjtën mënyrë komunikimi. Duke u kthyer në një, duket sikur po shikojmë një video në televizion apo një postim në gazetë, revistë. A mund të themi që kemi një farë mënyrë neglizhencë të tyre që të mos i përshtaten formatit, por thjesht të gjenden aty të prekin sa do pak audiencë?
Nuk do ta thoja neglijent, se sa do ta thoja që nuk i kanë hyrë ta studiojnë se çfarë janë vërtet rrjetet sociale, pse kanë lindur rrjetet sociale. Rrjetet sociale lindën e para që ti përshtaten audiencave të ndryshme dhe e dyta që të kishin ato që mungonte marketingut tradicional, bashkëbisedimin, interaktivitetin. Pra nëse ti kalove në një Facebook, Instagram, ti ke mundësi të komunikosh me palën tjetër, atë që nuk e gjen dot në televizion, sepse pala tjetër ty të dëgjon, por nuk flet dot, ti nuk e dëgjon dot, ose në gazeta, në marketingun tradicional, ti ke shumë mirë, ke mundësi në rrjetet sociale të cilat sa vijnë dhe ndryshojnë, evoluojnë pikërisht për të përshtatur mënyrës së interaktivitetit. Ajo që mua më mungon tek rrjetet sociale të përdorura nga politikanët tanë, është pikërisht ky, interaktiviteti. Ata nuk e përdorin për të marrë zërin, për të pyetur, për të marrë informacione, për të marrë opinione, sugjerime, gjëra që do t'i ndihmonin ata në përmirësimin e profilit të tyre, edhe për të lidhur, për të krijuar një afrimitet akoma më të ngushtë me audiencën ose me votuesit e mundshëm, domethënë që kanë aty në këto rrjete sociale. Nëse mund të bëni një krahasim midis tre liderave, nëse mund ta quajmë kështu, zotit Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta, kush e përdor më mirë rrjetin social? Të paktën deri më sot. Më mirë, nuk më pëlqejnë këto mbiemrat, por në efektivitetin e punës së tyre, se cili për tyre ka zgjedhur një formë ndryshe, dikush mundohet të jetë të fusi edhe njerëzore në brenda, dikush qëndron në profilin e tij stoik të liderit të një partie apo të liderit të një qeverie. Zoti Berisha ditë bëj mirë opozitën, dhe ditë ta bëj këtë, dhe këtë e bën edhe në rrjete sociale, pavarësisht se siç thash, edhe ai qëndron asaj vetëm nga njëra anë, do më thënë tradicionale, nuk marrin opinione, mundohen të, do më thënë të imaginojnë se çfarë do elektorati, se çfarë do audienca, por nuk i pyet ata që çfarë si, kë mendoni, çfarë mendoni. Pra se cili për tyre mundohet të bëj gjëra ndryshe nga tjetri, por për sëri ka nevojë. A mund të themi që followersat që ata kanë rrjetet sociale përkthehen në një farë mënyre, në një mënyrë të mirë përdorimi të rrjeteve sociale? Followersat do të thuash... Sepse zua të them që janë votues, sepse të paktën në TikTok është mosha më e re dhe ne në Shqipëri kemi statistika që mosha më e re janë më pak votues. Sigurisht, TikTok është një rrjet social që i drejtohet sipas statistikave atyre që nuk kanë arritur akoma moshën e të qenit votues. Megjithëse sot trendet kanë filluar që edhe jo vetëm politikanët, por edhe personat e tjerë publik, artistët, po mundohen të përdorin TikTokun për të tërhequr audiencën. Ajo që unë jam pak skeptike në lidhje me audiencat, jo vetëm me politikanët, por edhe me personazhet e tjerë, shifrat nuk përkthehen në shifrat e ndjekësve nuk përkthehen në shifrat të personave. Unë do të shkoja më tepër interaktivitetin, sepse ajo tregon se sa të efektshme janë postimet, komunikimet, dhe shifrat e mëdha të ndjekësve nuk përkthehen as në like dhe as në komente, le më pastaj në interaktivitet, siç e thash. Disa prej tyre nuk përdorin fare as këto trende të reja, siç janë storyt apo reelsat. Reelsat më çik më shumë, po storyt për shembull ose pyetjet të ndryshme nuk i përdorin, gjë që do t'i ndihmonte ata për të parë interaktivitetin e tyre. Ka midis jo liderave, po politikanëve të tjerë që i përdorin duke targetuar një audiencë të caktuar, dhe kjo është ajo çfarë rrjetet sociale kanë. Do të përmendja për shembull Greta Thunberg, e cila ka gjetur një audiencë të caktuar dhe komunikon me atë audiencë dhe komunikon nga të dyja palët. Greta është specialiste komunikimi normalisht, kështu që arrin ta bëj mirë atë punë që ka, dhe unë mendoj që me atë audiencë, e cila nuk ka shifra, por ka drejt për drejt, mendoj se ka efektivitet pak më ndryshe. Kurse politikanët të tjerë i ndajnë në dy grupe, janë politikanët
e pozitës dhe politikanët e opozitës. Politikanët e pozitës kanë kësur rrjetet sociale, të gjitha rrjetet sociale që ata përdorin, thjesht si një pasqyrë të aktivitetit të tyre, pa aktivitetit partis, liderit e tjerë më radhë. Kurse politikanët e opozitës se kanë kësur në një pasqyrë të marketingut negativ, ku nxjerrin përsëri pozitën, kritikojnë, bëjnë pozitën, pra ja kanë dhënë rrjetet e tyre sociale në përdorim pozitës. Pra ne gjejmë në rrjetet sociale përsëri pozitën. Unë vërtet jam specialist i marketingut, por jam kundër marketingut negativ të ekzageruar, sepse është pikërisht kjo, me paratë tua dikush tjetër bën marketing. Aq më tepër kur ti nuk fokusohesh në target grupin tënd. Ne harrojmë më sakt politikanët tanë duke mos u fokusuar ose duke, vetëm duke punësuar persona, nuk e di se si i trajnojnë këta persona, sepse mua m'dalin çik si shablone postimet që ata bënë janë një prerje, do më thënë, kanë qënë dikur roba qepse që bënë një prerje fustani dhe ti kishe patlej fustani në shumë persona, të njëtë një gjënë e gjemë në për postimet e politikanë. Po shikoja këtë fundjavë dhe ishin të gjitha këto politikanët e majtë kishin ku kishte shkuar kryetari, ku kishin qënë, kishin përca aktivitete, ku ishin bërë disa gjëra që ishin të politikës, të partijës. Unë nuk pash njerëzoren. E njëta gjë ndodhe edhe tek opozita. Kritikonin po të njëjtat aktivitete, veprime që kishin bërë opozita, ose gjenin gjëra kundër opozitas, por nuk shikoja njerëzoren. Rrjetet sociale nuk janë për të bërë partijës. Partia ka profilet e veta, ka faqet e veta, kurse nëse ti ke një rrjet tëndin social, përdore për elektoratin tënd që të njohi, të di kush je ti përveç se kur je në për aktivitetet partis, në për evente, në për duke kritikuar apo duke bërë detyrat që të ka dhënë partia. Ti si njëri, ti si person, ti si prind, ti si motor, si vla, si mik, shok, etjere, etje. Sepse njerëzit duan të din më tepër se sa politikanin kur zgjedhë një politikan. Përfshirja e tyre në pjesën e TikTokut. Si e shikoni? TikToku ka shumë punë, do më thënë, TikToku është i përshtatet një target grupit të caktuar të rinjve. Ndonjëherë, kur politikanët për te i asaj moshe, përfshirë mundohen të imitojnë, ata të rinjë dalin pak qesharak në disa raste. Dhe nuk e di nëse arrin dot të përdorin të arrin ato që ata synojnë. Po të qenit prezent aty, për të qenë prezent, nuk mendoj se do t'i përkthehet në vota ato që ata duan në fund të ditës. Megjithatë, nëse një rrjet, një gjë, një mjet, një taktik marketingu t'i e përdor me efektivitet për të çuar mesazhin aty ku ai duhet, aty ku ai shkon, në formën që ty të intereson që ai target grup ta dëgjoj dhe të përkthehet pastaj në feedback, të përkthehet pastaj në votim, të përkthehet pastaj në angazhim, kjo do ishte efektiviteti i përdorimit të rrjeteve sociale. Nuk ka shablone, por e rëndësishme është të gjesh target grupin e duhur dhe të flasë me gjuhën atij target grupi, jo të flasësh me të njëjtën, siç thamë, të njëjtin format në të gjitha drejtimet. Nëse ndalemi konkretisht tek profilet e politikanëve shqiptar, si di shikonit? Marrim zotin Edi Rama për shembull. Me ke fjalën për TikTok? Po, në TikTok. Zoti Rama mundohet që të jetë prezent në TikTok në forma të ndryshme, por ajo çfarë u ngjej në postimet e tij janë shumë të gjata, që nuk janë në stilin, janë larg stilit të TikTokut, nëse TikToku është njohur për videot e shkurtra, funny, të rejse, me shumë zhurmë, me shumë meritëm, që i përshtaten sidomos gjithmonë të rinjve. Postimet e zotit Rama janë larg stilit profilit, domethënë janë ato pavarësisht se mundohet të gjejë gjëra funny, breshka, si çimbli Albin Kurtit në Europë, domethënë nuk janë larg stilit ose audiencës, formës se si ata qëndrojnë në rrjetet sociale. E njëjta gjë, por në një formë tjetër, është zoti Berisha, i cili mundohet të përshtatet, por
kemi po të njëjtin personazh, serioz, ulur në tavolinë me veshin serioze që përsëri nuk i përshtatet stilit të TikTokut. Ai është prezant në TikTok, por nuk është në formatin TikTok. Dhe si që thash është larga sa njërzores të dy, ajo që unë në fillim kur pash profilin që më duk si kur ishte pak më afër, ishte Jorida Tabaku, cila në profilin e saj prezenton të veten, jo si politikane, por si mami i tre fëmijëve, por pastaj brenda profilit postimet ishin gjitha me politikë, gjitha raportime politike që gjendeshin në Instagram, në Facebook, kështu që ka një qik më te për pun. Ajo që është një qik më afër është Bora Muzhaqi, cila edhe profilin e saj edhe jetën e saj e ka të lidhur me të rinjtë edhe videot të cilat kanë akoma nevojë dhe ato të përshtaten më tepër të rinjve, sepse edhe Bora, pavarësisht se është shumë e re, po merrin çik stilin e politikanëve të tjerë shqiptar. Mbase ata që i bëjnë postimet janë çik më të mëdhenj se Bora, kështu që duhet një gjë që unë e shikoj, jo vetëm tek politikanët, por edhe tek kompanitë të ndryshme, nuk përshtasin punonjësin me rrjetin social. Rrjetet sociale, TikTok, duhet i bëjnë ata që njohin TikTokun, që e ndjen, që e jetojnë TikTokun të rinjt. Kurse Facebooku, Twitteri mund të marri më të rritur. Pra duhet t'i përshtasësh edhe të menduarin. Ne këtu për shembull përdorim studentët, her pas here studentët bëjnë postime në TikTok, sepse studentët flasin gjuhën e studentëve. Kurse të rriturit flasin gjuhën e prindërve. Pra ti gjithmonë duhet t'i përshtasësh gjuhën, komunikimin, formatin e dhënies së mesazhit në mënyrë që të merret mesazhi. Po, është përpjekje për të lavdruar që ata mundohen të jenë atje ku audienca është, por duhet përshtasin formën e të komunikuarit me audiencën. A mendoni se prania në rrjetet sociale këtyre politikanëve do ju ktheheshin një ditë në votues? Apo është thjesht informim dhe dhënje informacioni pa pritur që të marrësh një reagim? Jo, rrjetet sociale janë një formë komunikimi dhe komunikimi është përçi mesazhi. Nëse mesazhi në çon në formën e duhur, me gjuhën e duhur, në vendin e duhur, aty ku audienca dëgjon, dhe mesazhin e formulon përmbajtjen, kontentin, formën e formulon në mënyrën e gjuhës në cilën komunikon apo dëgjon audienca jote e interesuar, pse jo, ajo mund të kthehet në ndërveprim, mund të kthehet edhe në votim, edhe në angazhim, sepse ajo çfarë politikanët kërkojnë nuk janë vetëm vota, i duhen vullnetar, i duhen ambasador, i duhen komunikim, feedback, pra të gjitha këto janë, nëse arrijen, janë pozitive. Për të çuar pastaj në fund normalisht edhe tek votat, por ajo çfarë unë do të thoja politikanëve është të angazhojnë më tepër staf të profilizuar në këto fusha, sepse nuk mund të jetë një i bën të gjitha. Nëse të bëni një krahasim të politikanëve në Shqipëri, kush është ai që e përdor siç duhet rrjetin social në Instagram, TikTok, ndoshta edhe në Facebook, që është një njohës i mirë i audiencës virtuale? Unë nuk do të bëj një krahasim midis politikanëve, unë do të bëj një dallim midis politikanëve. Nëse politikanët në fuqi të pozitës, jo vetëm ministrat, por kryetar bashkie, e përdorin rrjetet sociale, e përdorin marketingun e tyre në atë strategjinë që quajmë ne në marketing politik fushat e përhershme. Që ditën e parë që ata fillojnë mandatin e tyre, ata fillojnë punën për mandatin pasardhës. Këtë vëmëre shumë qartë tek kryetari bashkisë Tiranës Erion Velia. Ai është vërtet efektiv në këtë drejtim. E shohim më pak në disa politikanë të tjerë të cilët harrojnë ta përdorin këtë strategji ose nuk e njohin këtë strategji dhe fillojnë e postojnë vetëm kur vjen rada e votimeve, fushatës elektorale. Të qenit pranë audiencës do ka nevojë për të qenë paksa konsistent. Do më thonë ti duhet të jesh aty, jo vetëm kur ti ke diçka për të thënë, por edhe kur ata duan të të dëgjojnë, të të shikojnë, të dinë se çfarë po bën. Të qenit transparent deri diku, sepse politikanët e transparent janë dy gjëra që këtu në Shqipëri të paktë, por jo vetëm, nuk shkojnë bashkë, megjithatë audienca ka nevojë të të dëgjojë dhe të të shikojë. Kurse politikanët e opozitës, e përmenda edhe pak më përpara, kanë këtë tjetrën që janë gjithmonë në
sulm të opozitarve, të, më falni, të pozitës. Gjë që unë nuk e gjej shumë e vënd, sepse ti harron të nxjerrësh veten tënde. Duke kritikuar tjetrin, ti ke lënë veten pas mbrapa dhe askush nuk dëgjon për ty, askush nuk e di se çfarë do sillje ti. Fakti që dikush tjetër nuk e bën diçka mirë nuk do thotë që ti do ta bësh më mirë. Njerëzit duhet të dinë çfarë do gjejnë tek ty, cilat janë planet e tyre, cila është strategjia jote, si ti do t'i përmbushësh nevojat, kërkesat e tyre e të tjera me radhë. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për të gjithë informacionin që na dhatë. Faleminderit juve dhe sukses edhe në të ardhmen në emisione të tjera.